Përshëndetje. Sot kemi menduar që të bëjmë finok për drek. Finok për 4-5 veta na duhen 1 kilogram, 1 filxhan vaj, piper, qep, krip. Finokun pasi e kemi larë, kemi pastruar mirë, do ta presim në fije. Tani, pasi finokun e kemi prerë në fije, i kemi hedhë krip, piper, vaj, i bëm një përzierje dhe do ta vendosim në tenxhere. E hedhim në tenxhere dhe do t'i hedhim 2 goda ujë nga 25 ml që bën gjysmë mililitri me pak ujë të ngrohtë. Dhe do ta vendosim. Pasi e vendosëm finokun në tenxhere, i hodhëm dhe ujin, e vendosim kapakun dhe do ta lejmë për 10 minuta të marrë një val se është pak i fortë. Pasandaj do ta vendosim në furrë. Pasi dhëm një val finokut për 10 minuta, e vendosëm këtu në tepsi dhe do ta fusim në furrë për 25 minuta dhe temperatura 180 gradë. Finoku përfundoi, e nxorëm nga furra dhe do ta servirim në piatë. Ky është finoku i përfunduar. I hodhëm sipër pak koper. Shoqërohet me një sallatë domate ose sallatë jeshile. Ju bof të mirë!